Mi brëma të ndërruar të leshikues dhe miserët në Adria Sport, në emisione përjafshëm tashmë sportivë këtu në televizionin Adrianet dhe sot ne do të flasim dhe kemi zjedhë pikrisht të flasim për basketbolin, për triumfin e skuadrës të Teutës e cila fitoj në ndeshin e javës 4 të kampionatit për balë Partizan me rezultatin e përgjithshëm 76-67, ndërkohë në studion kam derin të kemë sërish profesorin, trajnerin e skuadrës së Teutës, Xhelal Kalaja. Xhelal, mirëserdhe dhe mirëmbrëma. Matias Ndreko është lojtari i skuadrës së Teutës. Matias, mirëmbrëma dhe mirëserdhe në studio. Dhe Kevin Skilja, mirëmbrëma Kevin, mirëserdhe në studio. Ti je edhe lojtari më i vogël kam përshtypje tek skuadra e Teutës apo jo? Profesor, si do ta komentoni ndeshjen me Partizanin e fituar me një rezultat relativisht të kënaqshëm besoj? Për të analizu ndeshjen, ka disa gjana të cilat u evidentuan gjatë ndeshjes ashtu siç e kishe parashikuar. Dhe në qoftë se ju kujtohet javën e kaluar, thash ndeshja Partizan nuk është ndeshje e thjeshtë. Është një ndeshje e cila do të m'japin probleme, jo pse janë më të fortë, po thjesht nga pozicioni sa janë klasifikim nga Në letër duke një skuadrë e cila ishte inferiore për balë Teutës, kam përshtypjen, por me gjithë ta fusha lojës të regojë që skuadrat ishi paka shumë në të njëti nivel. Exakt, është pikrisht kjo që unë kishe frikë dhe kështu novi. Me gjithë atë, skuadra jonë demonstroj edhe i herë që është një skuadrë tashma duke u konsolidu në gjithë komponentet e saj, por ka thash punë shumë për të bërë, sidomos në mbrojtje, sepse kishte momente që mbrojtja nuk funksionoi ashtu siç duhet të funksiononte, ashtu siç e kena përgatitur ndeshjen, ashtu siç kërkoheshte ta drejtoshim ndeshjen. Megjithatë, këto janë gjëra të cilat me kohë rregullohen me punë në palestër, ndjenjtë janë duke punuar seriozisht, kështu që jam i bindur që këto defekte do të rikuperohen. Teksa pritet që Teuta tani të mbarë takimin duke nisur ajo sulmet në koshin kundërshtar, pam një Partizan i cili nisi me 4 pikë ndeshjen. Dhe më pas skuadra reagoi dhe përmbysi rezultatin duke fituar edhe periudhën e parë. Ndërkohë që në periudhën e dytë prapë u duk sikur nuk ishte shumë i kënaqur nga ajo që ekipi po jepte në fushën e lojës dhe bën edhe 2-3 lëvizje në skuadër. Patjetër thashë, ishin ato momente të cilat jo vetëm që nuk më kënaqën, por bile s'mbanë shumë nervoz. Sepse në një moment që ti je duke luajtur, në një moment që ti duhet me bërë gjërat më thjeshta dhe gjërat më thjeshta janë gjërat më të bukura, ne e komplikojmë veten dhe bëjmë ato gjëra që nuk duhen bëj normalisht. Për shembull, një aksion në fund që ishte për t'u pasur topin në mënyrë absolute nuk u pasu dhe kjo më ka, më keni pa dhe ju besoj se më ka nervozuar shumë, sepse ai lojtar që nuk dha këtë pasim doli vet nga loja. Me humi 3-4 aksione mrapa, me vunin vështërsi skuadrën, me vunin e vështërsi rezultatin, dhe janë gjanët të cilat këto nuk duhet përsëriten. Po kjo varet nga momenti, është e justifikueshme për çdo lojtar në ndodhje të situatë, nga një herë del jashta natyrë, sepse ai në situatet të thjeshta nuk i banë këto gabime, edhe për eksperiencen e tij që ka, edhe për cili do lojtar, edhe ky Kevin që është i ri, me i vunë një situatë të tillë në servire, nuk ta bën kurrë atë gabim. Po janë momentet në eshit cilat janë justifikueshme absolutisht për cilin do lojtar. Dhe këtë e din më mirë se gjithkush ai që ka luajtur vetë basketbol. Atë atë përgjithësi ishte ndeshje me Partizanin. Sa vështirë ishte? Partizani nuk ka ndonjë ekip të mirë, domethënë nuk është se është si ekipet e tjera, Kamza, Tirana, ose cilët kanë element në skuadrën e tyre. Por duke parë ndeshjen, ne duhet mbroni më mirë. Mbrojtja la për të dëshiruar, domethënë kurse sulmin e zotrua mirë, mendoj unë. Mbrojtja çalonim, ato kapën shumë topa në tabel. Kishin dhe një lojtar shtatëlar në fakt. Në goditën me Besin, me kundërshtarin shtatëlar, po Shkoshit, kapi shumë topa në tabel, për dhe ansorët luftonin mbrojtja shumë. Ka qenë kjo ndeshja më e vështirë, apo? Jo. Në këto kadriat dhe para, le të themi. Jo, se besoj, ndeshja më e vështirë ka qenë me Vllaznin, edhe me Tiranën aty, edhe pse humbëm, por ka qenë ndeshje e fortë. Më shumë rivalizuar deri në sekondat e fundit, deri në përfundim të takimit. Po. Ndërkohë Partizani vjen edhe në petkun e një ekipi i cili këtë sezon le të themi nuk është në ditët e tij më të mira. Ato kanë dhe mungesa lojtarësh, janë 8 lojtarë,
një ekip basketbolli duhet të ketë 12. Por kishin dëshirë të luanin edhe për mendimin tim ato dhanë paraqitet mirë edhe pse humbën. Kevin, ju jeni dhe lojtari më i vogël i ekipit të Teutës në moshë, le të themi. Dhe profesori kam përshtypjen se ka për në një farë mënyrë edhe detyrim që të luajmë me një lojtar në moshë relativisht të vogël në 20 minutat e para, në dy periodat e para, po jo. Jo, mund të alternosh këtë vjet. Nuk ka rëndësi periodat, le të themi. Ishte sjellja ime. Si arrit ta përballosh presionin që ke në skuadër? Sa në farë mënyrë është edhe presion, sepse duhet ta justifikosh edhe vendin për të cilin. Në radhë parë janë shokët e ekipit që më japin kurajo dhe gjatë çdo aksioni si thosh ndihmojnë për ku bën e gabim ose nuk ta bën në dukje për momentin, le të them. Po. Gjithmonë më japin kurajo kështu edhe në radhë parë kjo ndjen emocion kur emocioni patjetër është i madh, po dëshira është më shumë e madhe kam përshtypjen. Po, patjetër. Me komponentin kryesor që mbën. Matias, po ju këto emocione janë larguar prej kosh apo ja? Un kam 3 vjet që luaj në Super League, kështu që besoj se kam ikur. Nuk kam probleme kur jam fushën lojës. Absolutisht jo. Edhe kampionati që u bë kombëtar në Hungari, që ikëm europian me kombëtarin, ajo besoj më ka hedhur të tëra emocione duke u përballë me ekipet dhe me lojtarë që luajnë Euroleague ose luajnë Serie A në kampionat italian. Si ishte kjo diferenca me skuadrat apo edhe lojtarëve në atë turne, le të themi? Çfarë niveli ishin ato? Kishte skuadra që ishin në nivelin ton, domethënë, nivel normal, por kishte edhe skuadra të tjera që ishin në nivel europian, domethënë. Lojtarët e tyre luajnë Serie A në Spanjë. Që është një kampionat kanë përshtypjen në nivelit më të lartë se kaq apo profesor. Si është niveli tyre në krahasim me? Qoftë edhe kushtet e punës. Niveli këtyre moshave, sidomos under 20, është shumë më lart. Janë lojtarë të cilët, siç thotë edhe Tisi, janë lojtarë që losin në Serie A, qoftë në Itali, qoftë në Spanjë, qoftë në Gjermani, qoftë në Angli, janë lojtarë të cilët bëjnë diferencë në kampionatet e tyre këto moshë. Sepse tashmë është puntuar gjithë ecunia e basketbollit tek moshat e reja. Dhe po punohet shumë tek moshat e reja. Kështu që kampionati under 20 evropian është një botë tjetër. Profesor, duke ngelur te niveli i basketbollit, le të themi, aty shqiptar dhe aty evropian, po qoftë edhe botror, ç'a masë marrim ne në 1-10 krahasuar me ekipet e tjera? Jo vetëm ekipi i Teutës, në përgjithësi okay. Superliga ose edhe edhe ekipi kombëtar. Të japësh një vlerësim sot, është pak e vështirë, me thënë drejtën. Me gjithat e aty të 5-6 jemi. Me gjithat e shumë e vështirë, dhe është një klasifikimi tjilë nga 1-10. Po thëmë që dherë të 5-6 rallitëme. Sepse nuk ushtet edhe rezultatet e moshëve i kanë kënë skandalozë. Unë thëmë jo, në mënyrë absolute jo. Për kundërzi, kanë kënë shumë stimulante. Duke pas parasysh vështërsitë e mëlaje, ku janë stërvitë të djemë me temperatura 40 gradë, me infrastrukturë dhe, atëherë unë thëmë që rezultatet e gjitha moshëve nuk kanë kënë skandalozë. Gjithkush dhe në me marë matë mirë maksimumin, do t'jemi edhe realistë. Me gjitha të mundësine që kena, çdo ekipi ka fitu nga dy neshë. 16-veçar, 18-veçar, 20-veçar, kanë fitu nga 2 neshe. Me fitu nga 2 neshe, në këto nivele nuk është pak. Ashtë është një hapë shumë rëndësishme. Sidomos 20-veçar, 18-veçar, 16-veçar, nuk është pak. Me gjitha të e për ekipin 16-veçar, për shumë unisë me idejen se do fitojnë, realiteti është krejtë në nëryshë. Sepse ti kur shkonë, unë e kam thënë edhe për stresë, kur ti hinë në palatën e sportit të San Marinos, duke shku nga pallati sportit Partizani, vetëm imagjini i këtij pallati djem 16-veçar bukosin. Shofi një botë tjetër, një infrastrukturë fantastike me gjitha gjanat më rënd, dhe ti vjen nga një infrastrukturë si pallati sportit, atëherë këto djem, qysh neshën e parë, nuk kanë gjendë nga impresionet e këtij imazhi me dhan maksimumin e tyre. Pse? Sepse neshën e dy që luajtën me këtë skuadër fituan. Sepse filluan me kriju, me jetu një botë tjetër, një ambient tjetër, mua ambientu dhe me dhanat që mujtën me dhan.
Ndërkohë që kushtet këtu në Shqipëri janë për të lanë shumë për dyshim. Në krahasim me perëndimin apo me gjithë Evropën, me gjithë. Pavarësisht se basketbolli në disa vende të perëndimit nuk është sporti primar në vend, por megjithatë nuk mungojnë fondet dhe kushtet absolutisht infrastrukturore për përgatitjen e elementeve të reja apo të skuadrave të cilat janë më mezë tashmë në kampionate të ndryshme të Spanjës apo të Italisë. Pikrisht kjo bën diferencën. Sepse një sportist, kur të shkojnë të hynë një palat, ku nuk mungën asgjë, duke fillu nga skaldament, nga ngrosia, nga dushet, nga dhomat, nga topat, nga parketi, nga elektronika, nga gjitha, ai djalë, kjo ambient ja shton dëshirën këtij sportisti. Martë për ditë më stërvit, martë për ditë me qef me bën stërvitje, plus niveli i trajnerëve, gjitha janë gjitha, këto që kompletojnë gjithë këtë ide, por edhe infrastruktura është determinante për rritjen e nivelit të lojës. Matia, ju thatë pak më parë se ndeshja me Vllaznin dhe Tiranës ka qenë më të vështira. Ndoshta Teuta has pak vështirësi në transfert, apo është edhe thjesht koincidenca? Se duke pa parasysh ndeshjet që janë luajtur brenda janë fituar dhe janë fituar binqëm, me kuptimin që është luajtur fort nga të dy palët, por megjithëse është nuk është vënë diskutim ndonjëherë fitoria. Dhe duke marrë parasysh ekipin e Tiranës, ndeshjen e parë të kampionatit të klubi Fariotit, ka qenë shumë ndeshje mirë. Tirana ka ekip fort, ka në stol ka rreth dy veta për pozicion. Ajo ishte shumë ndeshje mirë nga ne, edhe me Vllaznin, në Shkodër, e njëjta gjë. Pastaj për të flasim për Flamurtarin dhe Partizanin, janë ekipe që janë shumë poshtë tyre të dyjave. Po mos fitojmë dhe me to. Atëherë, është kusht apo e profesor? Fitoria të paktën me ekipet e vogla në letër, ose më të leta në letër, sepse pam qartë që edhe Partizani me ekip të cunguar le temi, sepse që vetëm Matia se përmendi pak parë përbëhet nga 8 futbolistë në Mosgaboj. Basketbolistë. Që... nga 8 basketbolistë. Kështu është e vërtet kjo që thotë Matia. Ato janë sot për sot poshtë nivelit tonë. Kështu që mos të fitosh me këto dy skuadra, dhe më thanë ti nuk pretendon ma me hynë në playoff, që objektivi primari joni është me hynë në playoff. Objektivi joni është me fitu në ndeshje me këto të fortat. Dhe ne pretendojnë që edhe që shkët javë që losi me kamsen, me hynë fush, me mendimin, me fitu. Pastaj është fush ajo që vendos, por ne do të shkojmë atje të bindur që jenë duke lujtë shpiton, jenë duke lujtur mirë, jenë duke punu mirë, ne do të shkojmë tani për fillu me në mbledh frutet e punës dhe djersës që jemi duke bërë. Po duhet duhet njëkohësisht edhe pretendimet apo. Bravo, fillojnë rritën edhe pretendimet nga gjithsesi lojtar, nga unë për të parin, nga gjithsesi lojtar, nga tifozët që janë duke na ndjek me shumë pasion. Ja për shembull këtë javë ishte numëroz numri i spektatorëve që bashkë në tifoz. Nuk ishin fakt është vërtet, kishte një numër të konsiderueshëm. Të konsiderueshëm tifozët që bëshin tifoz, nuk ishin thjesht kishin ardhur aty me ndaj me pa ndeshin. Si me kanë mbledhje, jo, kishte tifo këtë javë, dhe që mu më jep një satisfakcion, sepse njerëzit janë duke ardhur, duke mbështetur këtë skuadër. Dhe ne të shirë na duhet mjë përgjesh këti spektatorit me rezultate, me skuadrat e forta, se ma me të voglat thonë, ja, jena ma të fort fitojnë, të shirë ne duhet kërkojnë të fitojnë me të forta. Kjo është objektivi jonë. Matias, për ju së është fakti që të një numëri madh i konsiderueshëm le të themi tifozësh ishin në shkallët e pallatit Ramazan Njala në përballje me Partizanin. Ndërkohë që ne kemi një trashëgimi të mbarshme që prej kohësh publiku që larguar nga shkallët e pallatit sportit. Jo, me thënë drejta nuk prisja shumë tifozli këtë javë. Dhe kam përshtypjen javët në vijim në varësie të rezultateve që do ketë skuadra, kam përshtypjen se mund të mbushet pallati sportit. Po, besoj se po, unë nuk e prisja këtë tifozëri këtë javë, ka shumë tifozëri. Mendoja se do ishin më pak, por kjo do të thotë që është bërë një punë mirë, le të themi. Është bërë punë mirë dhe ne duhet t'i japim shtys, edhe për tifozët, edhe për ekipin e qytetit, edhe për veten tonë. Ju jep më tepër, ju motivon më tepër ardhja e publikut? Shumë më tepër. Rreth 50% më tepër ajo na motivon ndeshje. Qoftë mbrojtja, ato bërtasin, domethënë mbronin, na ndihmon dhe qoftë dhe në sul. Është shumë shtys për një lojtar. Në që është më fush, një ndeshje pa tifoza është si ndeshje vdekur. Si ndeshje stërvitje. Si ndeshje stërvitje. Dhe i penjimi kam përshtypjen se nuk është maksimal, apo ja? As i penjimi, as i ndërgjë, me tifozat është shumë ndryshet.
Kemi po juve përballojnë dot presionin e tifozërisë, duke qenë se jeni ajo një lojtari që ekspozohesh më tepër. Tifozët më shumë se presion të japin kurajë, dhe i shtys më tepër për të luajt, për të vrapo, dhe për të arritur atë qëllimin që kemi gjithë për të fituar. Kjo presion nuk ushtron asnjë nga tifozët. Drejt. Profesor, ndeshja e 5 të kampionatit ju vë përball një ekipi shumë të vështirë, siç është ai i kryeqytetit Kamza. Një skuadër tashmë e konsoliduar prej vitesh kontrollon kampionatin kombëtar të basketbollit. Si po përgatitet nga ana juaj, le të themi, kjo përballje, e cila ka përshtypje të duhet në fundjavë të kësaj jave, në fund të kësaj jave. Në fund të kësaj jave. Në pallatin e sportit Ramazan Njarët, qytetit të Durrësit, sepse është java pritëse edhe kjo, dhe më pas vjen faza e dytë e kampionatit. Faza e dytë. Ne, të them të drejtën, unë i marrë neshet javë për javë, një nga një, sepse kështu duhet me punu, nuk duhet me mënu javën e katërt kur ke i përpara të parën. Po kjo neshe është një neshe e cilë në vend për para përgjësish, thjesht, për me lujtë mirë basketbol. Se Kamza është një ekip i maj kompletum se i ne, se Jonik jashtë të diskutimi. Po kjo nuk do të thotë që ne do të shkojmë fush me kokën ullët dhe me pranu çdo gjë që bën Kamza në fush. Jo. Ne do të shkojmë të hymë fush me mentalitetin e fitores, me grintën dhe me vendosmërinë për të luftu për çdo top. Për çdo top, si në mbrojtje, si në sulm. Dhe ne në qofë se shkojmë dhe punojmë gjatë gjithë javës me këtë mentalitet fitore, ne bëjmë një figurë të mirë. Në qofë se ne pranojmë pa fillu neshe që Kamza është ma fort se ne atëherë, për shahim fush, nuk ka motiv. Ne do t'jenë ato që ti thojnë a Kamza që nuk jeni vetëm ju, jemi edhe ne në fush. Ku i ka pikat e forta ekipi Kamzës? Pikat e forta Kamza i ka, sepse ka dobjo rol. Për shdo rol ka nga dy lojtarë dhe nuk janë lojtarë të këqij. Me gjitha ka tre lojtarë qenërat, të cilat janë bajagit gjatë nga 2.5, 2.7, lojtarë që din me lujtë. Po është koshit. Por detyra jonë është që ti mbrojmë dhe ti bajmë me marrë topin sa më lartë koshit. Duke i mbrojt në mënyrë të atilë që ato ta marrin topin në një pozicion shumë më të vështirë se sa kur janë poshtë koshit. Dhe kjo është punë që do bëjmë gjatë gjithë javës për ta përgatitur këtë neshë në mënyrë të atilë që ato ti mesin, ti lajmë në vështirësi. Pak a shumë do bëjmë neshët e Tiranës dhe Shkodrës. Jam i bindur se ne këto neshët do ta përsërisim edhe me Kamzën. Neshën me ekipet më dhaja skuadë duket sikur edhe motivuat më tepër. Absolutisht është kjo. Kam përshtypjen. Ndërkohë që presim një numër të madh edhe tifozësh në këtë përballje, sepse është një ndeshje shumë e rëndësishme. Shpresoj shumë në mbështetjen e publikut, e pash edhe gjatë kësaj jave, domethënë, them që publiku do të jetë numeroz në këtë ndeshje dhe ajo do të jetë një mbështetje shumë e madhe për djem. Do të jetë një mbështetje shumë e madhe sepse kaherë publiku bëhet lojtari i gjashtë në fushë. Lojtari gjashtë duket sikur jep edhe më të ngarkon edhe më tepër përgjithësi lojtarëve apo Matias. Po, është drejt kjo që tha profesori. Duke e parë ndeshjen me Kamzën, un kam luajtur vjet me Kamzën edhe di pak a shumë lojtarët si janë, si kështu dhe mendoj se është ekipi më i mirë për momentin. Qoftë dhe nga stoli që vin lojtarët, qoftë dhe ka dobjo rol ta profesori. Është mendoj se është ekipi më i mirë, domethënë për momentin. Por, duke marrë parasysh stërvitjen tonë, ne po stërvitemi shumë mirë me trajnerin. Besoj se do të dalim. Me ndeshjet po të luajmë si Tirana dhe si Vllaznia, besoj se a dalim. Dy ndeshjet mendoni se janë luajtur mirë, pavarësisht huaj. Po, dy ndeshjet janë luajtur mirë. Profesor, mos gabohesh, është shkruar ky koncept ose mund të kuptohet edhe kështu që dy ndeshjet të fituarat duke sigurisht se kemi bërë lojë të mirë, ndërkohë që në dy ndeshjet që ne kemi humbur kemi shkruar në fushë. Është vërtet. Apo është perceptimi ka buarimi këtu? Jo, absolutisht. Keni shumë të drejtë. Në dy ndeshjet e humbur janë humbur për raste sporadike, për gabime të çastit, për episode që kanë vendosur ndeshjen. Ndërsa si lojë ka qenë shumë më mirë se këto dy ndeshjeve të tjera. Shumë më mirë si organik, si organizim, si dëshirë, si luftë, si impenjo ka qenë shumë më mirë. Dhe friga jeme u realizu, u demonstru këte javë, të kam fanë dhe të përsëris, neshet e leta janë shumë më vështira se sa neshet e forta. Dhe për këtë jam i bindur që këte javë losim shumë më mirë. Me Kamzën. Me Kamzën. Si paraqitet situata në skuadër, përsa i përket lëndimeve, ka të lënduar, ka mungesa? Për fatë të mirë, sot për sot jena të gjithë
jena të gjitha, dhe rikëthimi Isakut, në që ofse keni parasysh edhe neshën, e ka la një kontribu shumë të malë të javë. Ka demonstru dhe më thanë që ato që i kam thanë edhe intervjistën e parë që a i din me lujtë, s'pala kanestra, është lojtarë që... Po kishtë edhe i fije uri, sepse nga që s'kishtë e lujtë, 2-3 neshën kishtë i fije uri... Po, kam përshqipë se bëri mirë po shkoshin, në disa raste... është lojtarë që i duhet skuadrë që jep kontributën e ti, sepse zbashkët vjen e kompletohet loja, vjen e kompletohet skuadrë, je ma i lidhën me jeni tjetën. Kështu që prezenca ti, plus është këthu edhe Niko, se pat një javë që mungoj edhe Niko Thana është këthu, kështu që urojmë që t'jemi gjithë javët në stërbite për të shku të shtumën me kokë lartë për të luftu dhe për të arritur një fitore dej, ose një neshe të dej. E shpresojmë edhe ne gjithashtu këtë dhe urojmë djemi më suksese, por profesor, letemi ndeshe me Kamzën e bërë në gjiron e parë, letemi të fazës e parë të kampionatit. Ke krijuar një mendim se ku mund të vendoset ekipi juaj në këtë rezultat? Është akoma shpejt për të lanë një rënditje finale, është akoma shpejt. Sepse janë 4 neshje, një mungje gjysë punë, kështu që është shumë shpejt për të lanë një rënditje. Ta kam përsëri dhe ta them, objektivi jonë primar është me hynë finale, me hynë e play-off. Ky është objektivi jonë finale. Pastaj se do të arrimi i dyti, i treti, kampionati është i gjatë, ne ishe janë shumë, ka gjana që mund të ndrojnë nga një situatë. Ne aktualisht sot jemi, Shkodra, me një fitore ma shumë se ne. Jena Kamsa, Tirana dhe ne me pikë barabartë. Tre skuadra. Tre skuadra. Kështu apo jo? Vetëm Shkodra, vetëm Vlaznia ka një fitore ma shumë se ne. Kështu që ti fitove, nesër me Kamsa në rritën vend parë. Kështu që klasifikimi është shumë i shkurt. Edhe shumë i gjeshur. Shumë i gjeshur dhe tjep mundësina që një fitore e tilë me skuadrë të fortë, në qënë në vënd 2, vënd 3. Matias, e patë shumë të vështirë, ju thatë që një sezon parë ishtë të skuadra e Kamzës dhe është edicioni parë, nëse të da qonim këshu, kjo që aktivizosh me të utën. Fa ndryshimi kanë skuadrat në njëra tjetra, qoftë edhe në organizima, po edhe në atë qka japim fushën lojës? Dhe më pas java parë dhe më thënë e fillimit gjithmonë është e vështirë sa ta bentohesh me djemë të ekipit të ri dhe me trajnerin, këto janë vështirësit. Pas taj me kalim në kohës bësh pjesë e ekipit e punës trajnerit edhe nuk ndijet. Mështem që edhe arronë që ke qenë më parë me ekipet tjera, je fokusuar të një qëllim, të një ekip edhe është pak më shumë speciale kjo përballje për ty në krahasim me djemët e tjerë, se që shikojnë si një ndeshje të rrallës, fakti që keni luajtur për këtë ekip. Speciale. E vetme gjë, plus për mua është që njoh lojtarët. Kjo është. Po njoh edhe nivelin e tyre, kam përshtypjen. Po njoh nivelin, njoh lojtarët dhe mund të ndihmoj domethënë. Po trajnerin do ta ndihmosh duke spionuar në një farë mënyrë. Ato janë gjona që ka fillu, janë sekret. Ka fillu, ka fillu. Ato janë sekret. Ka fillu. Ka fillu. Kemi për ty cila ka qenë ndeshja më e vështirë në këto 4 javët e parë dhe... Sepse ndeshja me Kamzën ende nuk është luajtur. Ndeshja më e vështirë dhe tani ka qenë me Tiranë. Parsisht ndeshja e parë. Ato emocionë. Skuadra e kam përshtypjen nuk është konsoliduar akoma si duhet. Exact. Po, në javën e parë. Sigurisht, po, më vështirë ka qenë për mua personalisht. S'kisha zhvilluar se ndeshje me ekipin, as miqësore. Ti ishe rish në Super League me ndeshjen e parë apo jo? Ishte ndeshja e parë. Ishte ndeshja e parë. Ndeshja e parë. Gajo, më tjerën duk gjithësoj. Nuk kanë ndeshje të lehta. Janë gjithë të vështira. Ndeshje me Tiranën, ke patur emocione, kam përshtypjen apo jo? Po, shumë emocione. Gjithë këto emocionë marrë në fund dhe momentin kërë në aty në fushën e lojës për të zëj. Bënë ka bime përshka këtë emocionëve? Ka raste kam përshtypjen apo? Pa tjetër. Pa tjetër. Në gjithonën, po... A ke ko për të bënë një lojtarë shumë i mirë, sepse je vetëm 16 vjeç apo e profesor? Ka të dhëna të mrekullueshme? Ka të dhëna, ka dëshirë. Është djalë qëtë një gjënë, djalë edukum. Djalë sjellshëm. Djalë që një gjënë shokë tjo vetëm trajnerin edhe kjo është gjënë e pozitive ti, sepse djemë të janë duke më shtetë shumë, shofë se si komunikojnë me te, shofë se si mundon gjithë dhe cili mi lanë një shtysë, edhe kjo është djalë që
është duke i asimilu shumë mirë, nuk është se një këshillë bën poshtë presionit, përkundër, reagon, por reagon për mirë, për mirë. Duhet një fije kohë që avash të arrijë aty ku duhet marrë. Edhe arrin. Jam i bindur që arrin. Sepse ky djalë deri tash çdo gjë që ka e ka natyrale. Çdo gjë që ka e ka natyrale. Të bëj 16 vjet me ekipin e parë, kam përshtypjen se është një punë specifike me këtë djalë që ta çojmë përpara. Dhe jam i bindur që ky do shkoj përpara. Ka një edhe fizikun, është një lojtar pikrisht, pikrisht. I cili ka të ardhmën përpara. Ka të ardhmën përpara. Megjithatë profesor, cilat nga këto skuadra shikon për pretendentën në në këtë sezon? Me Kamzën ende nuk është zhvilluar përballë, po gjithsesi ta thash ja për shembull. Kamzë ka humbur Shkodër. Shkodra shkon në humb Tiranë. Ne kemi rrezikuar me fitumin të dyja. Nuk di si do shkojnë shtunën, kështu që janë sot për sot, është shumë shpejt me thanë. Gjithatë, si që flite se ala nuk e kam pa Kamzën, është ekipi ma i kompletu. Ta shof shtunën. Nuk e ke parë në një fushë? Nuk e kam pa, se s'me vanë mundësia. Profesor, ju kini, e kini ndjekur edhe më përpara basketbolin në... Në Shqipëri? Në Shqipëri, në kone diktaturës kam përshtypjen. Edhe kam lujtë. Edhe kini luajtur edhe vetë në fushë, si ka qenë niveli atëshëm në krahasim me nivelin e tanishëm? Janë dy epoka krejtësisht ndryshme. Kështu që e vështirë të bash krahasime të tilla. Gjithatë figurat basketbollit si Gas Shaqi, si Gim Fagu, si Nine Shkurti, si Pirro Kolega, si Vaso Shaka, si Kora Blazani, është rrallë mjë këthy basketbollit sotën. Është rrallë mjë këthy sepse janë legendet e basketbollit shqiptarë. Sot për gjitha këto mangësina që ekzistojnë, është të vështirë të arrish në atë nivel. Profesor, ka talente shqiptarë të cilët aktivizohen në ekipe të ndryshme të Evropës, qoftë edhe për shkak të emigracionit? Ka sa të dush. Ka elemente që ndodhë edhe futbol që vinë të luajnë për kombëtare në vendit tyre? Apo... Po ne, për shembull, me ekipet e moshëm kemi pas lojtarë që janë kthy, nga Italia kemi pas lojtarë. Po, nga Italia, nga Anglia, nga Greqia. Kështu që janë lojtarë që janë duke qarkullu në Europë. Dhe këto lojtarë dal nga dalë dhe banë mbështetje ekipit parë, sepse janë djemtri, janë 18 vjeçarë, 16 vjeçarë. Ja për shkakun ne kena një lojtarë shumë shumë të mirë, që lot tek Pistoja. Çelistafla, që është një lojtarë që është shënuesi më i mirë në 17 vjeçarë të Italisë, po ti je shënuesi më i mirë në kampionatin Under-18, Under-19 në Itali, nuk është gjë pak e për më tepër për një shqiptar. Ai lojtarë që aktualisht luan për gjyrat e ekipit të kombëtar apo luan për ekipin e kombëtar dhe ka kënë shënuesi më i mirë në kampionatin. Ju vjen në të njëjtin ekip me ta? Po, të një U20 kemi luajtur, nuk arrim me Çelën. Ai ka luajtur të tek 18 vjeçar dhe 20 vjeçar, ka bërë dy kampionate njëkohësisht. Kështu që janë lojtarë që dal nga dal këto do të jenë fornitura e ekipit kombëtar dhe ekipit parë. Si është mentaliteti tim me atë? Ndoshta ke njohur në pak nga afër. Mentaliteti ti në lidhje me basketbollin. Mentaliteti ti nuk është se kishte ndryshim nga ne, por vetëm ajo gjë që ai kishte më shumë ishte stërvitja atje. Kushtet, gjërat që tha depresori më parë, që nga pallati i sportit më dhan. Ktu pallatet e sportit ka pallate e sportit që s'kan dushe. Që jashtë nuk mund ta imagjinosh dot këtë, ta flasësh. Këto gjëra, domethënë, stërvitja këto gjona, po sa mentaliteti një lloj. Është pak a shumë i njëjti, edhe mundësitë janë të njëjta sepse tash në këtë periudhë që po jetojmë kam përshtypjen se të gjithë kanë për të ngrënë. Nuk të flitet më për ana ana fizike kam përshtypjen pak a shumë është në të njëjtat nivele të gjithë lojtarëve në gjithë botën. Nuk flit, nuk është kjo, nuk është thjesht ushqimi ajo që bën diferencën, nuk flitet më për ushqim sepse. Por ne po them nuk flitet më për ushqim. Shqipëri është rrit aty sa nuk i shef as në Itali këtë mirëqenie, këtë luks që shef në Gjimni. Është mënyra e stërvitjes, është kushtet e stërvitjes, është treningu që bëhet, janë gjitha ato gjanat të tjera që kompletojnë gjithë punën e një ekipit, një shoqërie. Këto gjana, të jemi realistë, më mojë. Dhe nështë a kjo është vështërsia që nuk arrijet aty ku duhet, nuk arrijet aty ku duhet. Profesor, kam një pyetje që duhet më shuash kureshtjen. Ekipet aktualisht të basketbolit në Shqipëri, 5 ekipet të cilat janë në Super League. Po, 6. 6 ekipet në falë të cilat janë në Super League. Konsiderohen ekipe amatora apo ekipe profesioniste?
Shiko, në Itali unë kanë... Nuk e kanë fjallën nga nivelli këta, nuk e kuptojnë qunat, nuk kisha në këta në këtë kontekst. E kam stjesht tek mënyra se si menagjohet kjo situatë. E kuptoj. Jo tek aspekti personal, se çdo njëri ka... Atëherë, unë po të thëmë vetëm i zonë, kam qenë trener i një ekipi që ishte në Serie B. Në Itali? Në Itali. Serie B në Itali është kategoria 3. Pra, ke një A1, një A2 dhe Serie B. Seria B nuk është profesionistë, janë semi-profesionistë. Kështu që ne po të flasim për profesionizëm, është do flasim, vetëm për një A1 në Itali. Kështu që çunat këtu që janë në Super League, nuk mund t'i quash profesionistë. Nuk mund t'i quash profesionistë? Sepse nuk janë profesionistë aktualisht. Këtu duhet të dilja dhonë sepse duke filluar që të stërvitja, këta nuk është bëllë si profesionistë. Bravo, bravo. Ja? Sepse po t'i është profesionistë, do stërvitësh minimum 5-6 orë në ditë. Ne këto nuk kam asnjë mundësi. Një profesionist del do stërvitjen e para ditës, nuk po them stërvitjen e mas ditës, dhe çdo gjithë dita i shkon është profesionist duke menduar të rrafsh të bëllë, po. Në fund fundit. Si puna, të të rrafsh, e njëta gjë. Sigurisht. Kurse ne jemi... Kam përshtypjen atë në një nivel... Kjo është determinant. Shumë më të lartë se sa e është determinant. Kurse ne jemi në shkollë, tjerë që kanë mbaruar shkollën në përpuna edhe... Dhe ata kam përshtypjen Matias se kanë, dhe ata lojtarë të rinj si puna juaj. Po. Po me gjatë ata përkushtohen kam përshtypjen edhe vetë. Është si lojtar duke bërë pak edhe stërvitje edhe mbrapa grupit, mbrapa shokëve, po kam përshtypjen se këtu nuk funksionon apo. Nuk ndiqet këtu. Është ajo që thash përpara, sepse çdo shitni ka pallatin e vet. Ai shfrytëzon nga 3 ose nga 8 mjeshtri deri në 10 darkës. Ne kemi në dispozicion 2 orë në ditë. Çfarë krahasimi mund të bëjmë? Dhe minutat në fush jam po të njëjtë apo jo? Bravo, 40 lose. Nuk mund të jesh nuk mund të qëndrosh në nivel të lartë për 40 minuta. Eksakt. Ndërkohë që tjetri ka një fizik më të mirë sikurse janë në skuadrat e tjera. Janë shumë mangësi të cilat shpresojmë se me kohë do të rregullohen. Po megjithatë do të fillojmë me infrastrukturë, me pallate. Nuk kemi pallate. Si është gjendja atyre, profesor? Ke shëtitur disa pallate sporti? Unë i kam shëtitur gjatë këtij kampionati. Unë i kam shëtitur. I kam marrë prej përmetit deri në Shkodër, duke kontrolu gjithë pallatet, gjendën e pallateve të Shqipërisë. Sepse ishe bashkë me një mikun tim. Nga përmeti përsëris deri në Shkodër. Dhe janë pallate që të lajnë për të dëshëruar gjithë të cili prej tyne. Nuk ke absolutisht një pallat që thua, në nuk nashe. Nuk ke. Asa Aslan Rusi nuk është kështu? Aslan Rusi është absolutisht, ka vetëm një fushë mirë. Asë një tjetër. Vetëm ty po shkosh në banjot e Aslan Rusit, po shkosh në dlonë dhe dreshesh. Ti thuti ki vrap, sepse nuk mund të jetë një pallat sport. Pse profesor, nuk je ke pet pak ajo rëndësia e dur basketbolit? Ku qëndron ai ngarçi? Ajo që mundi. Shohim që edhe politika nuk është se mbështet shumë, duket sikur është më pranë futbollit. Ajo që mund vjen keq, më vjen jashtëzakonisht keq sepse nuk shoh mbështetjen e madhe nga organet, qof politike, qof institucionale për të dhënë një shtytje këtij basketbolli, sepse mas futbollit e dinë gjithë si basketbolli. Sigurisht, është disiplina e dytë. Sepse shifet se sa djemtëri merren me basketboll, duke filluar prej moshave të vogla deri tek të rritur. Janë me mija djemë dhe vajza që stërviten në përfusha jashtë. Imagjino këty në fëmijëve, ti krijosh konditat në për palestrat denja, në për palatet të denja, këto dyfishohen dhe triplikohen. Prandaj më vjen dhe më therë në shpirt kur shoh që nuk ka një angazhim nga institucionet përkatëse për të vënë dorë një herë për gjithmonë. Ashtu si sa bu. Qose futbolli ka ecur, një nër motive që futbolli ka janë stadiumet. Në stadiume janë investime të cilat janë. Sepse edhe stadiumet i bin publikun, sepse një tifoz kur shkon me pa një ambient të tillë, shkon më me dëshirë. Sigurisht. Prandaj janë të gjitha një katen problemesh dhe më vjen jashtëzakonisht keq që hala nuk po gjen një gjuhë përbashkë mes federatës dhe i vend fa i federatës. Federata në këtë punë, jo se do më mbrojt federatë, nuk ka në mënyrë absolute asnjë faj, sepse jam dëshmitar që ka për të pamundurën për me i bën prezent aty ku duhet të bën, thash prej pallateve, me të gjitha fotografitë me gjëra nga përmeti deri në Shkodër që jam prezent unë, që kemi ndjenjë këtë histori për t'ia bën prezant të gjithëve. Ja ku është niveli i pallateve të sportit. Atëherë nëse doni me budor veni sa nuk është vogël. Dhe ne sot bëjmë kampionatin evropian të femrave, jeni të detyruar me shku me lut mal të zip se s'kena pa sportit. Në shekullin 21 është e papranueshme. Është papranueshme. Shumë drejt.
Matias, ju profesori tha pak parë që ajo hapësira për 6-7 orë që mund të bëj për një profesionist. E imagjino vetë sikur ti ushtrosh edhe juve dhe ti edhe skuadra juaj 6 orë stërvitjen ditë, duke marrë parasysh edhe trajnimin ushqimor, tre dietat gjatë verës se kemi bërë këtë punë, domethënë me trajner Malazez kombëtare, kemi bërë këtë, jemi ndier profesionist. Fillim ka qenë vështirë. Kontraktime muskuj, kështu gjonash, por më vonë e morëm veten dhe ecëm si lojtar, u ngritëm. Por tani shkolla na pengon. Një pjesë mirë janë edhe të punësuar, sepse nuk është punë. Ato që nuk janë shkollë janë në përpunë, nuk mundesh. Nuk mundesh bësh gjë, do të thënë një stërvit e paradites, s'ta lejon shkolla, s'ta lejon puna. Profesor, po mbas ditës sa hapësir mund sa lejohet le të themi. Ne kemi vetëm 2 orë dispozicion. Pse keni vetëm 2 orë? Ky është orari. Nuk e lejon sepse janë ekipet e tjera, nuk ka hapësirë tjetër. Vetëm 2 orë për çdo skuadër 2 orë. Nëse do kishte hapësirë do ushtroheshit më tepër? Patjetër. Patjetër. Se kampionati është i gjatë dhe ka pushim. Kampionati është i gjatë shumë. Po ne jemi duke shfrytzuar palestrën, më thënë drejtën. Këto që una kanë dëshirën e madhe vinë edhe në palestër një gjysore para stërvitjes, shkojnë palestër, pastaj hyjnë në palestër, punojmë në spoliatoj, pastaj hyjnë palestër. Kështu që po ta shohësh si kohë janë gati 3 orë. Palestër që bajnë atje plus punën time në spoliatoj, plus palestrën me ushtrime me gjë në fushën, kështu që pak a shumë shkon 3 orë kjo punë ditë. Po skuadrat e tjera Matia. Ushtrojnë të njëjtin pak shtrëvitja, po kanë ato orare të ndryshme, duke marrë parasysh që kishte keqen vjet te Kamza. Jo, në njëjtë orar domethënë, njëjtë. Rreth 2 orë, 3 orë ushtrim në ditë. Ha, 2 orë, më shumë se 2 orë jo. Mund dalin lojtar në mëngjes, të cilët nuk janë as shkolla as në punë, domethënë që kanë kohë mund dalin, por të tjerët me vullnetin e tyre. Po, me vullnetin e tyre gjithmonë, të tjerët jo vetëm këtu edhe në Kamzë, por çdo vend këtu në Shqipëri, çdo qytet. I njëjti... Nuk e kështë të nëshaj që ta profesorit pashje si... Si diletant. Po, nuk është si profesionist, jo, si diletant. Një profesioniste. Bravo. Profesor, kam përshtypjen se kemi mbritu në fund të emisionit për ditën e sotme. Një përshtypje shumë të shkurtë për Kamzën. Në çfarë drejtimit? Paka shumë në të gjitha drejtimit. Për ndeshje. Për ndeshje. Ta thash dhe ta përsëris, hy me mendimin dhe punojmë dhe gjithë javën me mendimin për të bërë një prezentim shumë dinjitos për të fituar për hum, nuk më të thëmë, sepse është fusha jo që dimino, për ne do të hymë me idenë dhe me mendimin tonë për të fituar. I ka mundësi të uta për të marrë një rezultat pozitiv? Në qofë se losim ashtu si që duhet me lujtë, mos me bërë budala e që nuk duhet i bëjmë dhe t'i përsërisim, thëmë se po. Faleminderit edhe juve të nderuar teleshikues që na ndoqët në këto momente. Natën e mirë dhe miru takofshim të ardhshme.